mali shashicës. Prelud mëngjesor ngjyruar në të kaltër e të blerët, nuancat mbushin kornizën idilike, shkrihen tek njëra tjetra, tretën në horizont. Atje tej në sipërfaqen e ujit, syri nuk kërkon veç se të prehet në hapësirat ditë plota të mëngjesit aulionian. Diku lartimi gatishullor përzgjatet mes ujit. Diku toka e dy kodrind ngrihet ashtu paprekshëm, veç pak hapa matan buzdetit. Diku shtëpit me format e tyre të largëta, popullojnë steren e kaltëreme. Qetësia mbretëruese cënohet për pak çaste nga tringëllimat pastorale të banorëve të vetëm të lartësive. Kontrasti magjepsës së veprash piktorike dritëhiojnë sfondin e majmalit. Largohemi nga lartësia panoramike e shashicës. Diku një liqen i vogël mes dallgëzime shkodrinore horizont largëta. Kanina. Shtëpiza gjarpëruese ngjyrë në të bardhë përshkallëzohen e të përcjellin me elegancë drejt muresh të moshme mira vjeçare. Muret e gurta të kalas duket sikur sundojnë gjithësinë në heshtjen e tyre të ngadhënimit. Udha të shtëpijë tatpjet përtej soditësh të largëta, aty mes gurve të kryehershëm, 380 metra lart mbi faqen e detit. Një rrugëtim i shkurtër maj kodrinës. Pamje të mahnitshme, syri rrok kaltërsinë marine, përmes dritarësh gurgëdhëndura. Njeriu harohet për një çast. A është një kala apo një belvedere? Mos vallë të moçmit kërkonin të kundronin mrekullit maj shkëmbish? Mos vallë stërgjyshrit kërkonin dirikën në kohrat epike? Muret dëshmitare refuzojnë të përcjellin njehona luftrash, klithmash e britmash frikëndjellse. Diku mes muresh, të mbijetuar betejash kullosin ashtu haruar në patrazinë e tyre paqësore. Mure madhështore mes pemësh magjiplot. A është një kull apo një obelisk? Thua se edhe rrezet diellore kërkojnë të marrin pjesë xhelozisht në sinfoninë e gurit dhe gjelbërimit qellpushtues. E aty poshtë në humner, kaltërsia detare nuk resh se ofruari mrekullinë e saj poetike. Një anije vetmuar thyen për një hop një ngjyrsin magjiplot. Vlora, qyteti buzdetar atje poshtë në sfondin e paanë. Përqarkim ëndëror, shtëpizat të tjegullta, diku në rëpirë, për cilin drejt fshatit të moqëm. Kanina, fshati i historisë 2000 vjeçare, fshati mëndjeve të ndritura. Kanina, fshati politikanëve të Turqisë largëme. Fshati simboli pavarësisë. Kanina. Fshati ullishteve e vreshtave të kudondodhura. Fshati i mjaltit bajronian. Fshati 300 shtëpive prej guri. Atje tej mbi faqen e kodrinës, shtëpi madhështore ashtu zhytur në të gjelbërt. Ja shtëpi të fillim shekullit të shkuar. Duket si një trekëndësh i gurt thjesht i plot, që ngjitet gjermaj një të përpjete thuajse të thikt. Një shtëpi e hershme pastorale. Diku mes degësh hardhie, një varg hudhrash e një patkua për të larguar syrin e keq apo shpirtrat e liga. Shtëpia ngrihet krye lart
si për të sfiduar fatin që nuk e kurseu aty në të hyrë të qindveçarit të shkuar. Muret e gurta 80 cm të trashe, që në katin e dytë humbasin disi trashësinë e tyre, u rezistuan paq bombardimeve të viteve 20. Muret të paprekura kështjellore, dritare qellore dhe kangjella të moçme. Gjithçka të çon në kohra të largëta. Madhështi muresh, lojë dritiore gjethurinash. Val është piktur apo iluzion, apo bukuria monumentale e shumë brezave, aty një hap më tutje, në dritaren mëngjesore. E iluzioni magjishëm vion, dritare hapet drejt qytetit atje poshtë. Është shikimi që flatron drejt Vlorës, apo qytetit që mbërin këtu në dritaren e lashtë. A është terë, a është ditë, apo tere ditë një herazi, largohemi nga interiori piktorik. Kulla e sahatit duket sikur përshëndet me heshtin e saj kryeneçe. Dikush rëfen se kambanat e kullës dhe gjoshin që moti gjertej në ishullin kodrinor. Shkojmë drejt lagjisht të tjera. Poezia vion të e mban fshatit. Dielli pasdhitor gjyen në të artë veç shtëpizat që shfaqen vende-vende mes hijes gjithë mbështjellse. Diku në luginën e largët, praria depërton mes resh e shtrohet në gjelbërim. Realiteti duket sikur sfidon fantazinë. Portat të qëmotshme ruajnë ende gjurmët e fillesës. Dy binjakët e vegjël të kthejnë rishtas në bashkohësi. E aty pranë një shtëpi 200 vjeçare. Tavani kryeherës e lampadare elegant, dëshmitar të shijes së holl artistike të të parve të asokoshëm. Diku një ngrehinë e vjetër madhështore, kredhur në dritën e kursyer mbas ditore. Aty pranë tyrbeja 500 vjeçare, me krenarinë e heshtur të të moçmit flokëbardhë. Dielli zë të ulet atje tej në horizontin e largët detar. Duket sikur gjithkush mban frymën e ditë shpret. Vallë, çfarë do të ndodhë? Një surprizë? Një spektakël? Një magji? Askush nuk mund ta di. Dielli gatitet të shtrihet në shtratin ëndëror. Ëndra pushton qiellin. Ëndra mbështjell për zgjatjen gatishullore dhe ishullin dykodrinor. Ëndra ngjyron si për faqen e ujit. Ëndra përhapet në stere. Ëndra lartohet në fshatin kështjellor. Dielli kuqërremt del nga qielli. Dielli ngjyrë zjarri del nga deti. Qielli dhe deti kanë humbur kufirin. Qielli dhe deti janë bërë një. Sazani. Syt kanë humbur drejt peshimin. Syt kërkojnë të besojnë. Dielli ndron shëmbulltyr. Dielli përhumbet në horizontin e paformë. Dielli i buzëmbrëmjes u lë vendin dritave mbrëmësore. Mrekullia vion udhëtimin e saj,
përmes ndërim gjyrash. Kanina shkon drejt funditës në një qetësi ngjyruar në blu.